Lajmi për ndarjen nga jeta të Shpat Kasapit tingëllon ende i pabesueshëm për miqtë e tij, pas një jave nga tragjedia. Kështu shprehet Blero, një bashkëpunëtor dhe mik i këngëtarit të ndjerë. Në një foto të postuar në Instastory ku të dy janë duke kënduar, ai ndan një ndjesi të bukur dhe të trishtë. Ende më duket sikur jam në ëndërr, si shok i yti dhe mik i familjes tënde, zemra më u bë mal kur pashë dashurinë që ta dhanë shqiptarët anembanë botës. Shpresoj të shihemi në botën tjetër, aty ku ti vallëzon dhe këndon me engjëjt. Lamtumirë vëlla, shkroi Blero në profilin e tij në Instagram. Kujtojmë se dyshja kanë ruajtur gjithnjë një miqësi të mirë, ndërsa bashkë kanë realizuar dhe një nga hitet më të njohura, të titulluar Falma. Nga ana tjetër na duhet t'ju rikujtojmë se këngëtari Blero ka postuar shumë rreth ikjes së parakohshme nga jeta të Shpat Kasapit, duke e vuajtur në maksimum largimin e tij. Ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.